Covid-19 është një sëmundje frimarjes e shkaktuar nga virusi njohur zyrtarisht si SARS-CoV-2. Kjo është hera dytë që një koronavirus infekton njërzit dhe shkakton vdekje. SARS u shfaq për her të parë në kinë në nëntor të vit 2002. Verzioni i aktual i virusit doli nga Kina në vitin 2019, prandaj quhet COVID-19. Virusi sulmon mushkërit. Pas arritjes në mushkëri, ai shumëzohet dhe neutralizon molekulat që na ndihmojnë të luftojmë infeksionet. Shumitës e njerëzve shërohen, por virusi mund të dëmtoj mushkëritë dhe e kryon vështirësi në frimarje. Thomas Till kishte nevoj për një transplant të dyfishtë të mushkërive për shkak të infektimit me COVID-19. Like sitting... Nuk kam përjetuar as gjëmë të vështirë si sa të rria në një dhomë spitali duke gulquar për gjdo frimarje, u përbala me këtë për 58 ditë, thot Thomas Till që fitoj beteen me COVID-19. Mushkëritë transportojnë oksigenin në enet e gjakutë, koronavirusi mund të dëmtoj mushkërit duke shkaktuar ullin e nivelit të oksigenit në gjak, pacientet e goditur rënd mund të ke nevoj për respirator për të ndimuar të marrin frym. Covid-19 gjithashtu mund të shkaktoj më pikësje të rëzikshme në qarkollimin e gjakut. Njerëzit që tashmë kanë dëmtuar enet e gjakut nga presioni i lartë i gjakut ose goditja në tru dhe sëmundjet e zemrës, ka një rëzik më të lartë për pasoja seriozen nga kjo sëmundje. Këto mpiksje mund të formohen në të gjithë trupin për fshirë mushkrit dhe zemrën. Mpiksja e gjakut mund të shkaktoj sunë në zemrë ose goditje në tru. Dr. Alan Anderson është njën nga shumë kardiologët që panë se si disa njërës me zemrë të shëndechme pësuan dëmtimet të zemrës nga koronavirusi. They had elevations of blood enzyme markers. Ata kishin ngritje të niveleve të enzimës së gjakut që ishte në përputhje me nivelet e shkaktuara nga një sulm në zemër, edhe pse ata nuk kishin asnjë bllokim në arteriet e tyre koronare, ata gjithashtu kishin çrregullime të ritmit të rrahjeve të zemrës, thot Dr. Ellen Anderson nga Universiteti i Texasit në San Antonio. Virusi dhe pezmatimi që sjell ai mund të dëmtojnë indin e zemrës disa nga dëmet mund të riparohen, ndërsa për disa të tjera kjo nuk është e mundur. Mjekët gjithashtu kanë mësuar se si virusi mund të dëmtoj një organ tjetër jetësor, veshkat, një rjeti ma spitalesht në New York ka analizuar të dhenat e mbi 5.000 pacienteve të infektuar me COVID-19 vitin e kaluar. Nga 5.429 pacientë që analizuam, 36.6% e tyre patë ndështim akut renal ose dëmtim të veshkave. Nga ta që morën dëmtime në veshka, 14% patë nevoj për dializ, thot doktor Kenar Javeri nga spitali Hofstra Northwell. Shkenstarat ende po studiojnë ndikimin e COVID-19-ës në organizëm, por efektet më të rënda fillojnë me mushkërit. Mushkërit e dëmtuara e kanë më të vështirë të transportojnë oksigenin në jenet e gjakut dhe për të funksionuar organet ka nevoj për oksigenë në munges të oksigenit, ato mund të dështojnë përfshirë mushkrit, zemrën, veshkat dhe mëlqin. Dhe pasaj ka pasoj a të sëmundjes, disa nuk janë të rezikshme për jetën, por mund të ndikojnë në e jetës. Simptomat përfshin lodit të vazhduashme, dhimbje koke, gulqim ose dhimbje gjoksi, të tjeret mund të përjetojnë mjegullim të trurit, problemet të kujtesës, angth dhe depresion. Të gjithë të infekturajt, jo vetëm ata që ushtrua në spital, mund të kënë simptoma a nuk ka asë mënyrë për të se të reguar se kushtë të vuajnë nga efektet a really right many... Ne nuk e dim se sa pacient do të kënë këto simptomat të COVID-19 pas infekcionit, nivellet mund të jenë midis 10 dhe 80%, kështu që mund të ketë një numër të malë personash që po përjetojnë simptoma edhe pas asaj periude 4 javore kur ne presim që njerëzit normalisht të shërohen, thot Dr. Kristin Englund nga klinika e Clevelandit, Disa qendra mjekësore kanë filluar trajtime speciale për njerëzit, të cilët vazhdojnë të kenë simptoma edhe pas çrrimit nga sëmundja e koronavirusit. Të tjerët mund të mos jenë duke vuajtur nga efektet afatgjata, por jeta e tyre ka ndryshuar në mënyrë drastike për shkak të COVID-19-s. Në pjesën tjetër të jetës sime un nuk do të jem siç kam qenë, thot Thomas Steele, i cili është shëruar nga infeksioni. Ai është një nga shumë njerëzit e tjerë që nuk do të jenë kurrë siç ishin për shkak të COVID-19-s.